Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Shoqja ime ma tregoi këtë recet kundër variqeve dhe tani këmbët tuaja do të duken të mrekullueshme. Variqet janë venat të fryra të njohura ndryshe si venat Mary Mang, të cilat janë në shenje qartë të qarkullimit të dobët të gjaku. Kjo qëndje shëndetësore zakonisht ndodh te femrat, por ka raste edhe te burrat. Për kurimin e kësaj sëmundje, kërkohen shumë medikamente dhe kohë. Ne do të paraqesim mjekimet më të mira në shtëpi që do ju ndihmojnë në lehtësimin e variqeve. Fal përdorimeve të tyre, ju mund të eliminoni këto në kohë të shpejtë dhe në mënyrë të rregullt, duke pasur këmbë sa më të shëndetshme dhe mbi të gjitha, pa problemin e variqeve. Variqet kanë tendencën të krijohen dhe të zhvillohen kur valvulat e vogla brenda variqeve tona nuk e kryejnë në mirë funksionin e tyre të mëparshëm. Venat janë struktura të buta, nuk kanë mure mbrojtëse dhe presioni ushtruar shkakton zgjerimin të tyre të koagulimit të gjakut. Prandaj në ndihmë do ju vijë uthullmolla e karrot dhe aloe vera. Për të realizuar këtë recet duhet të ndiqni këto hapa. Vendosni uthullën e mollës, karotën dhe gjelin aloe vera në një blender, i përzjeni ato derisa të bëhet në formë kremi. Pastaj aplikoni këtë përzjerje në zonën ku janë shfaqur venat dhe lini të veprojë për të paktën gjysmore. Pas kësaj e shpëlani me shumë ujë të ftohtë. Një tjetër mënyrë është përdorimi i gjelit të aloe verës. Konsiderohet jetë një nga trajtimet më të mira. Për të realizuar këtë recetë, duhet të filloni përgatitjen në këtë mënyrë. Merrni një gjethe të bimës dhe nxirrni gjelin e saj. E ngrohni pak dhe më pas aplikoni në zonën e prekur. Mund ta lini të veprojë gjatë gjithë natës në mënyrë që të përmirësoni edhe dukjen e venave në këmbët tuaja. Duke realizuar këtë recetë të thjeshtë, do t'i thoni lam të mirë edhe venave në këmbë. Një tjetër mënyrë mund t'jetë edhe përdorimi i hudhrës. Hudhra, përveç faktin se mund të konsumohet shpesh, ju mund ta përgatisni një vaj duke përzierë një hudhër pak të coptëzuar me alkohol. E përdorni këtë përzierje dhe masazhoni këmbët për të paktën 4 herë në javë. Hudhra ka veti të mrekullueshme për të larguar venat varikoze nga këmbët tuaja, duke i bërë këmbët që të duken më të reja dhe duke larguar problemin e venave dhe variqeve në sipërfaqe. Banjë me kripdeti dhe uthullmolle është një tjetër recetë çuditërse që mund të ofrojë benefite të mrekullueshme për shëndetin e këmbëve. Ky është një ilaç i përsosur për trajtimin e variqeve dhe është shumë e thjeshtë dhe e lehtë. Vetëm lueni këmbët tuaja me këtë përzierje dhe masazhoni për rreth 20 minuta, në mënyrë që të përmirësoni edhe cilësinë e këmbëve tuaja. Vetëm në këtë mënyrë do të përmirësoni dukjen e tyre dhe i thoni lam të mirë variqeve. Çdo ditë ngrini këmbët për të paktën 10 minuta, në mënyrë që të stimuloni rikthimin e gjakut në zemër, mirë funksionin e saj. Bëni aktivitetet që ndihmojnë në qarkullimin e gjakut, si për shembull ecje në këmbë ose në biçikletë. Nëse deri tani keni kryqëzuar këmbët, ndalojeni këtë veprim. Gjithmonë kemi parasysh se ky pozicion i trupit parandalon qarkullimin e gjakut normalisht, duke nxitur shfaqjen e variqeve të reja dhe përqetësimin atyre që tashmë keni. Shmangni oraret e gjata ulur ose qëndrimin e këmbë për një periudhë të gjatë kohore. Shmangni jetën sedentare dhe pirjen e kafes, alkoolit dhe cigareve. Nëse merrni pilula gjatë muajve të shtatzanisë, këshillohuni me mjekun për efektet anësore të tyre të lidhur me qarkullimin e gjakut dhe shfaqjen e variqeve në këmbë. Gjithashtu në ndihmë mund t'ju vinë disa receta të thjeshta për të trajtuar dhe eliminuar plotësisht variqet nga këmbët. Një prej tyre janë farat e domates. Pjesa e brëndshme e domates vën efektin e aspirinës, dhe nëse aplikoni çdo ditë në variqet tuaja, do të parandaloni zhvillimin ose përqetësimin e tyre. Mjafton të lueni këmbët rreth 4 herë në ditë për të paktën 2 muaj me radhë, në mënyrë që t'i thoni lam të mirë edhe variqeve. Një tjetër përbërës çuditërs për shëndetin e këmbëve është vaji ullirit. Mes qindra përfitimeve që merrni nga vaji ullirit, roli i tij si antiinflamator është posaçërisht i mirë për kurimin e variqeve. Në përbërje të tij ka vitaminën E, minerale dhe omega 3. Gjithashtu ju mund të përdorni limon, hudhër dhe vaj ulliri, një tjetër recetë çuditërse për shëndetin e venave tuaja.
Merni disa thelpi hudhur ose shtypni derisa të kthehen në formë mase. Pastaj hidhni pak vaj, ulliri dhe limon. Lërini për 10 deri në 12 orë dhe më pas manën në një pambuku e aplikoni atë në zonën 2 herë në ditë për të paktën një muaj me radhë. Në këtë mënyrë do të largoni të gjitha problemet e venave. Një tjetër përbërës që do ju vinë në ndihmë është edhe lakra. Lakra ndihmon gjithashtu në përmirësimin edhe forcimin e venave. Merni 3 shtresa të saj dhe vendosni në një blender. Me lëngun që do të përfitoni lueni këmbët të paktën 3 herë në ditë. Majdanoz dhe ujë trëndafili. Merni një dorë majdanoz dhe vendosni në një tigan. Shtoni pak ujë aty dhe lini të zjejë për 5 minuta. Heqni nga soba, embuloni dhe lini ashtu derisa të ftohet pak. Merni lëngun e lëshuar nga majdanozi dhe miksoni me ujë të trëndafilit. Me pambuk, lueni zonën më të dukshme me variqe për 2 herë në ditë për një muaj. Më pas e shpëlani këmbët me ujë të vakët në mënyrë që të largoni të gjithë mbetjen e recetës. Në këtë mënyrë do të përmirësoni duken e këmbëve tuaja dhe mbi të gjitha. Do t'i thoni lam të mirë venave varikoze që po kthehen në një problem shumë të madh në ditët e sotme për shkak të jetës sedentare dhe problemeve të ndryshme shëndetësore që shumë femra po kalojnë. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Venat varikoze ose variqet janë në zgjerime të venave të këmbës. Çdo ven mund të bëhet varikoze, për ato që preken më shpesh janë venat e gjymtyrve të poshtëm. Kjo për shkak të qëndrimit të gjatë në këmbë, i cili mund të rris edhe presionin në venat të këmbëve. Për shumë njerëz venat varikoze dhe venat me rimak, një lloj i zakonshëm dhe i lehtë i venave varikoze janë thjesht shqetësime estetike. Kurse për shumë të tjerë mund t'jenë shqetësime të mirë fillta, të shoqëruar me ndjesinë e dhimbjeve dhe pareatis, si dhe të sinjalizojë probleme me qarkullimin e gjakut. Variqet shfaqen të dyja gjinit, por predispozitën më të madhe paraqesin femrat, të cilat edhe vuajnë më shumë praninë e tyre. Për përgatitjen e këtij kremi ju kemi disa receta të thjeshta që mund t'ju ndihmojnë. Prandaj ju duhen 10 kokra të vogla të karotës, 500 ml uthullmolle dhe 10 lugë gjethe me xhel aloe vera. Fillimisht duhet të lani karota dhe më pas t'i keni qëruar, gjithmonë sa më hollë të mundeni. Vendosini më njanë dhe filloni të hiqni nga bima aloe verës, sasinë e xhelit të kërkuar më sipër. Mund të përdorni edhe paketime të gatshme të këtij lloji xheli, por këshillohet të jetë një produkt i certifikuar dhe natyral. Bashkoni aloe verën me karotën dhe kaloni për 2 minuta në furlator dhe derisa të krijohet një masë kompakte në trajtën e purez. Hidheni në një vazo qelqe dhe më pas shtoni uthullmolle, e përzieni kremin dhe lini në frigorifer për 24 orë. Aplikoni çdo ditë në zonën ku kemi më shumë vena varikoze. I lueni fillimisht ato me uthullmolle dhe më pas aplikoni kremin duke masazhuar për 30 minuta. Më pas i lani këmbët me ujë të ftohtë në mënyrë që të trajtoni problemin tuaj. Në stinën e pranverës dhe verës, femrat dëshirojnë të kenë këmbët më të bukura, por disa prej tyre kjo është e vështirë, për shkak kapilarve të dukshëm dhe variqeve. Të qëndrosh këmba mi këmbë nuk shkakton variqe. Deri më sot të gjithë kemi menduar se kryqëzimi i këmbëve është një nga shkaqet kryesore të variqeve, por ekspertët thonë se kjo nuk ndikon. Grumbullimi i gjakut në fakt shkaktohet më shpesh nga qëndrimi për një kohë të gjatë në këmbë ose ulur. Shkaqet të tjera mund të jenë obeziteti, pirja e duhanit, mungesa ushtrimeve dhe kontrolli hormonal i lindjes. Në variqet nuk janë thjesht një problem kozmetik. Koncepti më i zakonshëm se variqet të shpëtojnë në këmbët, madje mund të shkaktojnë shumë probleme, por nuk duhet shmangur as efekti tyre në shëndet. Variqe shkaktojnë lodhje të këmbëve, entje dhe bezdisje. Ato i mund t'jene dhe paralajmërimi rreziqeve afatgjata të shëndetit si tromboza, mbikëqje e gjakut, qarkullimi i dobët dhe entje të këmbëve. Pra, kur duhet të shkojmë te doktori? Nëse këmbët tuaja ndjehen të rënda ose ju dhëmbi në fund të ditës, doktori dermatolog mund t'jenë të pranishëm për trajtimin e tyre. Variqet mund t'jenë të trashiguara, por kjo nuk do të thot asnjëherë se duhet të fajsoni prindrit tuaj. Ju duhet të tregoni të kujdesshëm nëse e dini këtë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.